Kombëtarja shqiptare është vënë edhe në vëmendjen e mediave spanjolle dhe pikërisht në pjesën e fundit, ku si që paraprim edhe pak më parë, do të kemi në një lidhje direkte nga Madridi, gazetarin spanjoll Javier Carrasco. Ai do të na tregojë dhe do të bëjë një analizë më gjerë për ndeshjen Shqipëri-Spanjë, formacioni iberikëve, ndryshimet që trajneri De La Fuente do të bëjë për ndeshjen e Shqipërisë të hënën e 24 qershorit, si vlerësohet kombëtarja shqiptare në Spanjë, apo ndoshta edhe lojtari që veçohet më së tepërmi. Me ne sot Javier Carrasco. Hola, ¿qué tal, Javier? Hola, ¿qué tal? Muy buenas tardes. Hello, how are you, Albania? Muy bien. Mirë, ne do të flasim shqip. Javier, shumë urime për kualifikimin e Spanjës, dy ndeshje, dy fitore përballë dy gigantëve të futbollit botror, Kroacia dhe Italia. Por, më trego pak si po përjetohet në Spanjë ky European, një vend i çmendur pas futbollit dhe që për vite ka dominuar në arenën europiane dhe botërore. Sí, la verdad que en España se está viviendo de una manera muy muy Në Spanjë njerëzit janë vërtet të çmendur për këtë kompeticion. Ndeshjet e fundit me Spanjën dhe Italinë sa kanë ndjekur më shumë se 8 milion njerëz. Jo vetëm që intereson për kombëtarën, por intereson edhe për vende të tjera nga grupe të ndryshme. Ne duam futbollin dhe ky European ka qenë i mrekullueshëm deri më tani. Jemi në një grup të vështirë që të gjithë e konsiderojnë si grupi i ferrit. Megjithatë unë mendoj që kjo e bën më të bukur futbollin. Në momentin që nis ndeshja, të gjithë bëhemi bashkë dhe festojmë në rrugët e qytetit. Është me të vërtetë një atmosferë e bukur që i bën bashkë të gjithë, burra, gra dhe fëmijë, pa dallim moshe, gjinie dhe feje. Ndeshja e tretë edhe e fundit në grup është përballë kombëtarës shqiptare. Si vlerësohet Shqipëria nga ekspertët e futbollit spanjoll? E po në Spanjë flasim kryesisht për trajnerin Silvinho, pasi ne e njohim shumë mirë sepse ka luajtur për Barcelonën në vitin 2005. Ekspertët e futbollit spanjoll mendojnë se kombëtarja e Shqipërisë është shumë luftarake dhe luan me shumë intensitet. Ata gjithmonë do të bëjnë përpjekje maksimale. Nuk kanë sa çfarë të humbin. Është vërtet e vështirë. Në Spanjë nuk ka aspak në vlerësim, përkundrazi e vlerësojmë Shqipërinë për gjithë europianin që ka bërë deri më tani. Një ekip që gjendet në një grup shumë të fortë, por që po bën mjaft mirë duke i shkaktuar dhe vështirësi ekipeve të mëdha. Cili është një lojtar që veçohet nga të tjerët, Javier, që diskutohet më shumë në Spanjë, një lojtar shqiptar, kam fjalën? Bueno, la verdad que en España se ve al equipo de Albania como un equipo muy duro. Berisha apo Balliu janë dy lojtarë që po diskutohen shumë këtu në Spanjë, apo dhe Gjimshiti që fitoi Europa League këtë sezon me Atalantën, apo dhe Arber Hoxha që tha se është një tifoz i Real Madrid. Pavarësisht se Shqipëria nuk ka eksperiencë në European, ata kanë cilësi të jashtëzakonshme. Një ndërthurë i lojtarëve të rinj dhe ata me eksperiencë që mund të ndëshkojnë në çdo moment. Ndërsa në Spanjë po flasim shumë edhe për dy talentë si Yamal dhe Nico Williams, që janë dy hyje në rritje. Njëri 16 dhe tjetri 21. Ardhmja jonë me ta besoj se është në duar të sigurta. Ata janë përshtatur mjaft mirë dhe me kombëtarët dhe gjithë po flasin për ta. Të tjerë lojtarë që diskutohen janë Rodri, lideri i skuadrës dhe përpjekja e Cucurella. Mirë, i keni parë besoj edhe ndeshjet e Shqipërisë këtë European, me pak fat mund të merrnim edhe një fitore të parë në grup. Mirë po, mendojnë që mund të arrijë këtë Shqipëria përballë Spanjës? Bueno, va a ser difícil que Albania pueda ganar a España. Recordemos que esta España E po, është vërtet e vështirë sepse tani Spanja po luan shumë mirë. Pavarësisht se ekipi jonë ka siguruar kualifikimin më tej, mendoj që edhe djemtë e rinj që do të aktivizohen në fushë do të japin gjithçka për të dhënë më të mirën e tyre. Është një mundësi e mirë për t'i parë djemtë e rinj në fushë dhe kam dëgjuar edhe unë disa skenarë se mund të toleroj Spanja. Jo, nuk ka asnjë gjë të vërtetë. Njerëzit këtu janë të dashuruar me ekipin aktual. Por kur mos thuaj kur. Shqipëria do të provojë deri në fund dhe gjithçka mund të ndodhi. Tendréis vuestra oportunidad y quién sabe si Albania puede ganar el próximo lunes. Duke qenë se Spanja, kombëtarja juaj e ka siguruar kualifikimin. Pyetja që po shtrohet më së tepërmi, sidomos këtu në Shqipëri, është se si do të luajë trajneri De La Fuente përballë Shqipërisë, a do të ketë ndryshime në formacion? Bueno, la realidad es que nosotros Është sigurt që trajneri De La Fuente do të ndryshojë shumë lojtar në formacion, sepse kemi dy fitore dhe jemi kryesues të grupit. Sa ndryshime? Nuk e di, ndoshta 8 apo 9 lojtar të ndryshëm.
Emra konkret nuk zbulohen, por flitet se do të ulen në store Carvajal, Çuçurelia, Jamal, Morata, Fabian, Ferran. Por ende nuk ka dalë një informacion para prak se kush pritet të luaj. O quien sabe si todo el equipo entero puede cambiar Luis de la Fuente de cara al próximo partido contra Albania. Dhe sa i përket gjendjes fizike të lojtarve, përveç Rodri që e ka marrë kartonin e verdh, a ka mungesa të tjera? Bueno, si que hay alguna más, es la de Po, është vërtet. Rodri nuk do të luaj për shkak se u ndëshkua me kartonin ndeshjen e fundit me Italinë. Përveç ti edhe Perez është një mungesë. Sulmuesi i Betisit ka pasur një dëmtim muskulor gjatë takimit kundër Italisë dhe nuk do të jetë i gatshëm për duelin ndaj kuqezinëve. Dërsa së fundmi shqetëson dhe Nacho dhe është në dyshim pasi ka dhimbje në kofsh. Me siguri trajneri De La Fuente nuk do ta rrezikojë. Tampoco se sabe si podrá jugar. Rodri efectivamente está sancionado, tampoco lo podrá. Rodri dhe Nacho. Pyetja konkrete, do ju pëlqente që më shumë të kualifikojë Shqipëria, Italia apo Kroacia si vendi i dytë në grup? Well, for me, bueno, para mí que estoy hablando con la tele Albania, por supuesto, espero que vosotros os clasifiquéis, por supuesto, espero que seáis los Unë shpresoj shumë që kombëtarja shqiptare të kualifikohet. Ju e meritoni plotësisht. Jo vetëm unë, por të gjithë spanjollët e duan një gjë të tillë. Pasi nga ajo çfarë ju keni treguar në fush, meritoni shumë më shumë. Keni treguar që jo vetëm luani një futboll të bukur, por mbi të gjitha keni fituar dhe në tribuna me një tifozëri të jashtëzakonshme dhe shumë qytetare. Uroj me zemër të kaloni këtë fazë. Mirë, në fund dua një parashikim, Javier, një parashikim për ndeshjen Shqipëri-Spanjë. Sa do dalë? Maybe Pak e vështirë, por do të thoja një barazim 2-2 ndoshta. I hope. Mbetet për të parë gjithçka në fakt një lojë të drejtë, pse jo, edhe në fund të gjithë ne të faktën urojmë fitoren e Shqipërisë, megjithatë asgjë nuk i dihet, futboll mund të ndodhi gjithçka. Unë të falenderoj shumë që ishe në këtë hapësirë që ne i kemi dedikuar Europianit, edhe shumë suksese në vazhdimësi, edhe pse jo, na prit tek ndonjë El Clasico, Real Madrid Barcelona, do të jemi në Madrid. Pa tjetër, El Clasico është një ndeshje më vete, që bën bashkë të gjithë tifozët anë mban botës, me emocionet të mëdha. Jeni të mirë pritur, futbolli përndaj është i bukur, bashkon njerëz anë mban. Kështu që të presim në Madrid për të ndjerë nga afër emocionet e El Clasico, Barcelona Real, apo derbi Madridit Real Atletico. Bëhet vërtet shumë bukur. Faleminderit, Javier. Mirë me intervistën. Adios.